Shëndetje miq, si kaloni sot? Sot ditë e njëjtë, ditë me shi ka qenë dje, sot freskët të nga liçeni. Sa prej jush vinë këtej shpesh nga liçeni? Sot kam marrë dhe çadrën, po shi s'po bie. Dje se pata çadrën, very shull. Zakonisht te ka njerëz, po sot tani të paktën e këto orë nuk pas ka shumë njerëz. Ju uroj të keni një pasdite sa më të mirë për të gjithë. Respekte.